basketin nga kuzhina Nerit. Sot kam vendosur me përgatitje për iftar një gjill shumë të shijshme me mish të bardh pules. Përbërse që na nevojiten për këtë gjill shumë të shijshme janë 600 gram mish të bardh pules. E kemi nda pra në pjesë me të vogla, normale kemi pastru me parë me ujë. 2 karota, 1 qep e move ose 2 qep të mesme, 2 speca të kuqe, bizele i komorë kështu që janë hazër pra prej këtyre dozave. Mandej një lugë të mesme me salc domateve, një lugë të mesme me biber të kuq, nëse s'keni salc domateve bën edhe pa të, një lugë të mesme me magdanoz, një lugë të mesme me krip, një lugë të mesme me veget, 2 thelbi hudher, 1 liter ujë si dhe vaj. Këta ishin përbërësit për gjellën e shpejt edhe shumë të shijshme për iftar. Fillojna me përgatitjen në një tenxhere, pra, hedhim vaj. Është shumë e lehtë përgatitje edhe bëhet shumë e shijshme, po ashtu edhe shpejt. E lëm pak vojnë të nxehet. Është nxehur. Tash hedhim qepën. Qepën e madhe. Edhe kavadisin s'po e ka qepën. Qepa është kavërdisur, pra kavërdisit deri sa të zbutet. Ta shëmorim mishin e pules edhe kavërdisim prap me qept. Ka vërdiset mishi pules mirë me qep. Deri sa të fillon kështu me uzbohë se shpeshefni. Në base është kavërdisur edhe mishi me qep, ta shimorim 2 specat kuqe që kemi gri, pështojna perimet, 2 karota, bizele, një lukte mesme me salc domateve, si dhe biberin kritën, magdanozin edhe biberin e kuq. Shtojmë edhe 2 thelbit e hudhres. Tash i përzina gjithë përbërësit së bashku edhe ja shtojmë në fund ujin, 1 liter uj. Edhe lem protezije dikon 35 minuta, shko ku se karotat pra deri sa të zbuten, sepse mishi ashtu kështu është kavërdisur, nuk në vanohet, për karotat që të zbuten, pak speca, kuqe që të zbuten, e shtojna uj, pra shtojna 1 liter uj, edhe lëmë për të zihet diku 35 minuta gjellën e mbuluar tash të nxirja me qen me kapak.
gjella me mish të pules, mbas 35 minutave pra duket kështu. Tash e nalim pllocën, është bo shumë mirë, edhe mishi, edhe perimet, edhe ka long ball, siç po shihni, bëhet me vërtet perfekt. Shumë ka një shije të mirë, plus është e shpejtë edhe e lehtë. Tash edhe gjella është gati për servim ose që të shërbehet për një iftar të shpejt, të shishëm, shumë e shishme bëhet. Ju që provoni do bindeni vetë çfarë shije ka. Është lëngshme ball, plus nëse dëni mundeni edhe me ishtu orez omash, edhe kështu me hangër qësht keni qef. Kjo ishte pra receta ime për sot, një gjellë te përëshishme me mish të bord pules, që ja vlen ta provoni, bëhet me të vërtet shumë e mirë. Ju baftë mirë, iftari juaj, ishala Allah na ka pranu agjerimin e ditës sotit po ashtu, deri në recetën e radhës nga kuzhina Nerit ju them, miru pofshim!